Mirë, hajde një njerë, ju dua në drejtim këshu, po, se do ju vejmë edhe ca pesha, si për. Po, a? Po. Pesha? Po. Edhe ti mos bëj lafet, 28 kg janë. Afroni pak me njëri tjetër në quna. Hajde, hajde. Okej. Ngrihuni. Një, dy, wahu! Okej, bobo. Qok, ti ju i përplanti një lutë. Bravo! Dhe në Medej, jepni pak duart në Medej, ka vetë të fitu që i fitojmë të tre.